Franca vinte me një 4-3-1-2, ku ishte Griezmann ai që bënte lidhjen midis mes fushës edhe sulmit. Luante mbrapa Benzema edhe Mbappé, kurse Gjermania përgjigjej me një 3-4-2-1, por që në fazën defensive ishte në një 5-3-2-1. Problemi më i madh dhe unë duhet të analizoj golin, siç erdhi goli, sepse në momentin që ti ke 5 në rreshtimin mbrojtës, duhet të kesh gjerësinë e fushës dhe këtë pikërisht e humbi në këtë moment te Gjermania, ku nga një rivënie anësore, lojtarët vinë në presion në një krah të fushës, duke u grumbulluar dhe gabimi i madh është i Ginter bashkë me Rudiger, sepse dali nga linja duke formuar një linjë mbrojtje në çekulibër dhe duke lënë një hapësirë të madhe dhe me vertikalizimin e Mbappes, ku tërheqe dhe Kimish, Pogba ka një zonë të madhe bosh dhe fton Hernandez me pas, i cili vjen dhe pas krosit të ti, detyron dhe Hummels, duke qenë jashtë pozicionit, në shpejtësi e sipër për të rekuperuar pozicionin e ti, detyron dhe Hummels që të bëjë autogolin. Problemi tjetër që ishte këtu, duke qenë në kaq presion, të pak në lojtarët e Gjermanisë si Ginter, si Rudiger, a Gundogan, Kroos, sepse dhe Kroos me Gundogan ishin jashtë pozicioneve, sepse janë mbi linjën e topit, ku duhet të jenë nën linjën e topit në këtë moment, se Pogba është mes fushori tyre, duhet të bëjnë një ndërhyrje, ose të bëjnë një faul për të vonuar dhe për të sillë në ekuilibër ekipin e tyre, ose duhet bëjnë presion më të ngjeshur, duke mos ia dhënë këtë mundësi, sepse ishte në mes të katër lojtarëve të Gjermanisë, dhe i dhanë një mundësi, një lëshmëri shumë të madhe që ai të bëjë ndryrimin e lojës, duke ndryruar krahun e lojës dhe të nxjerrë Hernandez të vetëm fare nga krahu i kundërt.